O vdeksa për mi mëgjesin tash. Përshëndetje dhe mirë se vini në një tjetër video timen. Sot është e premte, është një ditë që unë punoj nga shtëpia. Është super ftohtë jashtë, sapo çova Biancën në kopësht. Edhe normalisht vendi këtu është një rëmuj, një kaos total, kështu që do merrem çik shpejt në pastrimin e fundit sepse është ora 8:30 dhe unë orën 9 duhet futem në punë. Sistemova shtëpinë, ora 9 e pak, kështu që unë jam vonë për të futur në punë. Tani edhe gota ime me ujë është gati. Do shkoj të jap një dush trupit shpejt, të vishem. Do më streçoj bluzën, nuk është se do bëj një gjë, jam në shtëpi. Edhe të futem në punë sepse në orën 10 kam mbledhje, në orën 11 kam një mbledhje tjetër. Kështu që kam shumë punë për të bërë. Gati për mbledhjen e parë, ora 10, më bëra një dush, u ndrova, u vesha si njeri edhe cheers. Ja, kur s'ke Biancën në shtëpi, çdo gjë të rri perfekt, as edhe një lloj problemi, as edhe një lloj gjëje. Kjo është kur s'ke Biancën në shtëpi normal. Unë tani t'ju tregoj këtë. Këtu është vendi që unë punoj, ndërkohë që televizorin e kam kthyer kështu, që mund të shikoj televizor e ku dëgjoj unë. Kam sistemuar çik edhe këtë bufen, le të themi. Edhe nxora këtë që kam marrë para ca kohësh, edhe vazën e krujës që i vura këtu. Ndërsa këtu është kuzhina Biancës me lodrat, moanën, o zoti i madhi. Kuzhina pastrova, sistemova, kam hapur këto gati se do vë rrobat që po lahen. Këtu është një qese që gjeta me patatina ta hedh. And everything is clean. Tani jam në kuzhinë. Tani po mendoj çfarë të bëj për drekën. Mëngjes nuk hëngra, kështu që të ha drekën të paktën. Edhe po zgjej vezë, po tani nuk di me çfarë të shoqëroj me sallatë apo me noodles. Më hahen të dyja, edhe sallata dhe noodles. I pretended that I wasn't a zombie eating that inside my mind. Rrobat e hapa, një pjesë tek kaloriferi që kam këtu, një pjesë tek kaloriferi në banjo. Më ngelen këto dy që do t'i vë te kaloriferi i dhomës ndonjës. Edhe kaq. Sa shpejt ikën dita, as vetë nuk e kuptoj. Ora 2. Shpejt më ikën dita kur unë jam në shtëpi. Ajo që po bëj është që po vë këtë 4-in-1 glow, që as vetë se kuptoj se çfarë është, por që si ti BB krimi, i jep fytyrës një shkëlqim. Ideja është që unë nuk paralyhem, mirë po doa të bëj një video tani për juve, edhe unë dua thjesht kem fytyrën të një ngjyrë të njëtrajtshme, edhe that's it. Kështu që nuk është se do bëj ndonjë gjë të madhe. Kjo, shikoni sa e kam harxuar. Është super e mirë, nuk kushton shumë, mirë po nuk e di pse, për një arsye apo për një tjetër e kam të vështirë të gjej numrin tim. Tani ky nuk është eksaktësisht numrim, është pak më i mbyllur si ngjyrë, por prapë është okay. E shikoni dot gjithë shkëlqimin që jep fytyrës, nuk normalisht që s'kam filtra, s'kam asgjë. Kam kërkuar për një blash kremoz që mund të më përshtatet. Mirë po deri tani e vetmi që më përshtatet dhe që më pëlqen është ky buskuqi, që është nga Rimeli ky. Ka një 2 vjet që e kam dhe ka një vit që unë e përdor për faqet. Unë përdor të njëjtën gjë edhe për syt. Pak këtë përdora në prag jo gjithkohë dhe po pëlqente.
Tani po vë çik highlighter. Kam vënë të gjitha, nuk është se kam vënë në një gjë, thjesht kam përdorur një BB cream atë të rimelit që kam bler edhe që shkëlqen shumë, edhe është vërtet super i lezetshëm. Është fytyra ime, shikoni se sa shumë shkëlqen, nuk i kam vendosur një krem hidratant të thjesht, këtë për të kuq faqesh apo blash kam përdorur një buzëkuq. Edhe për syt kam përdorur po të njëjtin buzëkuq. Videoja që do bëj sot do je hidhet nesër. Kështu që unë shpresoj shumë që t'ju pëlqej, është mbi financat. Po ndërkohë që juve kur të vi kjo video ato e keni parë. Sa më mbarova video. Edhe është koha tani që unë të bëj një punë. Domethënë është se pastër, se saktë, hoqja vazën e luleve, s'do e thynte direkt. Është çdo gjë në rregull, everything në vendin që duhet. Do vi Bianca dhe gjëja e parë është që ajo tavolina do mbushet me gjithë të pisliqet që ka këtu. Edhe zot, Bianca ime vogël. Nejse, shkojmë marrim Biancën tani. Është aq ftohtë sa më ka ngrirë balli nga i ftohti. Nuk duhet ta vë kapuçin. Megjithëse do e vë pse mos ta vë. Cool. Hey, zemra mamit, are you cold? Yeah. Oh, let's go home. Can I go home now? Let's go home. Bianca po shikon Mickey Mouse-in. Au, Bianca mamit. Kurse unë po bëj një gjë të fundit që më duhet të bëj. Edhe pastaj do e mbyll. Problemi jenëve që bëhen ore sekonda as vetë nuk e kuptoj. Mendova se do bëja pilaf me mish pule. Mirë po, e para nuk gjeta mish në pulës, kështu që s'kam. Edhe nuk gjeta në frigoriferin tim. Që nuk shkova asgjë për ta kërkuar. Edhe e dyta, kam ca patate, kështu që të përdor ato patatet. Edhe sa po merr një mesazh nga një nga ato pizzat që kemi pas porositur. Edhe më thotë kemi bërë special deal sot. Çdo të premte më vjen mesazhe, më vjen emaile nga ato që kemi porositur ndonjëherë jashtë. Edhe vjen emaile dhe thonë që kemi bërë special deal, only for you. Po këtë vite kemi ndarë mendjen të kursejmë një çik se e kemi keq punën. Qa ka mami, ja thash që do villoj të vej gjërat? E gjetet i mami çorapin që s'po gjehet do ta laja unë? I want pink. You want pink? Yeah. Oh, it's a musket tool. Yeah, mommy. Yeah. Can I have cupcake, mommy? You want a cupcake? Po s'ka mami cupcake. Ka dalë shumë e shkrifët edhe shumë e mirë. Tani po bëj bizelen edhe pastaj në çik misër. Tani kjo është pjata finale, kjo dallohet që është e Biancës, por e patate, bizele, misër, kastravec, domate dhe një salcice. Kjo është pjata ime dhe kjo është pjata e Marios. Se harrova t'ju thoja kush na erdhi në shtëpi. Përshëndetje. Wow. Hajde pra. Ti Ja. do gravy besoja? Agravosa po. Kjo është e imja. Po sa më pëlqen këto? Ala gjermançe turist në Greqi. Bianca, ç'o do mami? You want popcorn? Ha, dedi, do shkosh ta bësh. Dedi është fiksu të ky filmi. No black. Po me mami ta bën mami të babi tashi. Daddy will do it now. It's a black, mommy. I know it's black. Up. Yeah. Në vdeshun për fokat e tua. Daddy, come on. Hajde, Daddy. Do it. Let's do it, Daddy. Thank you, babi. Let's do it. Hajde, ik na bëni kokoshka. Koko ta shkavaqja? Big pra, jam lodh gjithë ditën unë. Ja dhe robet që po thajnë atje si shpirt. Nga që e kam fshirë hundën shumë herë, po më dhëm këtu vdiqa. Ushqimi ishte shumë i mirë, shumë i shishëm. Po më dhëm hunda këtu, nëse juve e shikoni.
Piqa e ka nga... e ka nga që e kam fshi me facoleta kuzhinë dhe jo facoleta, po letra higjienike. Me këto të kuzhinës, që nuk lëviz në asnjë vend pa një. Edhe po më dhëm shumë. Tani Mario do bëj kokoshka, se është Popcorn Friday. Pa më thënë, e bëjmë neve Popcorn Friday. Ha më mami, hajde! Matcha, ku është matcha? Yeah. Can you find little matcha? Check in your kitchen, mami. Shifte kuzhina jote. Is matcha there? Yeah. Yeah, that's right. Kur thon kam vesh këto. Ishte shumë ftohtë sot, po thaja ftohti. Nga që kam vënde si për streqeve, se si duken, si kur rrinë. O, zot Mari me këto filmat. Ha, mami, e fike? Mommy. Ah, më zemra mami. Sitting next to mommy. Po, më shpirti mami, you're sitting next to mommy. What? What?